Po kat me që that që unë se endrat janë gjithmonë gjëra të bukura. Shumë të bukura. Dhe kur i shohim na pëlqejnë shumë. Dhe ju ka pëlqyer reforma shumë e shkuptova. Por tani produkti i kësaj reforme matet edhe me këtë që kishte bërë tani, zoti Sejamini. Dhe se... a mund të më thoni që produkt ka kjo reformë pas 6 vjetës, avokat? Tani... Ikim nga endra tani? Jo, jemi dhe në realitet. Dhe dalim në të gjallë, në realitet. Dhe sondajji mua mu duk një ndër. Sondajji, sondajji. Pra... Nuk është i vërtet. Sondajji, sondajji. Po të shikosht, po të bëjnë një sondaj në një grup tjetër, do të thotë që s'është kjo lloj sondazhi. Ne mund pra, nuk presim dëgjoj rezultatet nga jua. Jo, rezultati nga mua është kjo, që reforma drejtësi ishte domosdoshme. Arru, sepse u fol që duhet bërë reforma drejtësi, pra ato arsye që dihen, pa hyrë në histori. Të tham, por që reforma në drejtësi nuk ka arritur rezultate vetëm për një arsye, jo për to që u përcaktua në sondaje, po për mungesën e njerëzve që bën reforma në drejtësi, që sepse mase duhet ishe parashikuar ndryshe, që të largoheshin njerëz nga drejtësia, duhet që të ishin futur të tjerë para. Gjë që nuk zgjidhesh me atë prurje që kishte shkolla e magjistraturës, sepse shkolla e magjistraturës e sot kanë kaluar 6 vjet nga reforma në drejtësi. Nuk janë ato prurjet e pritshme që të kompensojë gjithë këto largimet e njerëzve nga drejtësia. Ky mendoj unë që është ai problemi më fatkeq i reformës ose problemi më negativ i reformës që nuk u kompensuan njerëzit që ikën me ata që do vinin në reformën e drejtësisë. Po që reforma e drejtësisë duhet bërë këtë të thanë të gjithë, e thanë. Je dakord jemi që avokati thotë që duhet bër. Jo, që nuk e di pse nuk po të pyet çfarë është bër. E di se problemi. Çfarë është bër? Problemi është unë nuk e di zë më thonë duhet bërë. Unë nuk e di. Sepse edhe fjala reformë është fjala madhe. Një qeveri bën diçka me qëllim të caktuar dhe gjykohet mbi atë gjë që ka çdo objektiv, çdo politik, çdo gjë ti paraqit analizën sepse do ta bësh, paraqit justifikimin e zbaton dhe në shoh rezultatet. Nëse rezultatet s'kan ardhur atë ti ke pasur gabim, do të thotë që kjo reformë nuk duhet bërë. Duhet bërë diçka tjetër, patjetër. Po kjo që u bë s'duhet bërë. Është konkluzioni. Nëse ju thoni që ky mjeku që e vizitoi, ky mjeku që bëri operacionin, duhet ishte kardiolog, po doli që ishte mjek ginekolog, po të ishte ky kardiolog, do kishte shpëtuar pacienti, unë jam dakord. Por nëse qofse... po prit tani. Të lutem, po mirë. Kam i pyetje. Se shoqi të merr me mjeksin ti, por nuk shohet problemi tani për mjekun kardiolog atë apo se çfarë keni bërë? Pra ju s'keni parashikuar një gjë, që do paralizohet sistemi i drejtësisë nga vetingu. Pse s'e parashikuat jo? Kush e parashikon unë? Reforma ju të zanatit. Sepse ne gazetarët e kemi parashikuar. Unë për shembull, po e di, ne kemi shkruar kur është bërë reforma, kemi shkruar tek Exiti dhe kemi hyrë në listën e zezës të gjithë atyre që bënin reformën duke parashikuar saktësisht. Kjo reformë do të paralizojë sistemin e drejtësisë. Afata nuk përputhet. Pra pse disa e dini dhe askush nuk e qelloi? Kjo është çështja. Pra kjo lloj reforme nuk duhet bërë, nuk duhet të themi që është domosdoshme, se reforma vetvete është një fjalë që s'ka kuptim. Kjo reformë që kemi bërë është vetingu, s'duhesh bërë, Shqipëri është gabim dhe sot BE-ja thot kudo mos e bëni. Pra mos themi që duhesh bërë, s'duhesh bërë. Ti je i bindur që këto mendime që them këtu unë kam dhënë në shoqatë të prokurorëve në atë kohë. Pra un kam qenë me mendimin që të nisi një reformë në drejtësi. Po çfarë reformë? Duhet kjo që ndodhi apo diçka tjetër? Duhet që të Ore pritani të lutem shumë se avokati un të kam thirrë sot për të çfarë reformë do të bëni? Çfarë mendimi ke ti pas 6 vjetësh për këtë produkt? Ore sot kam marrë jo të ke thënë ti para 6 vjetësh. Po ç'më duhet mua ç'ka thënë ti? Dgjoj. Mua më duhet të të pyes sot. Sa un sot zoti. Avokati un po të pyes një gjë shumë thjesht. 6 vjet pas reformës në drejtësi, produkti e rezove sondazhin e këtij. Jo, se shtoj. Atëherë më thuaj produktin ti. Unë jam dakord. Ky është një njeri cinik që mendon gabim dhe e ka manipuluar sondazhin. Ma thuaj ti, ç'është produkti i reformës drejtësi? A u mbyllën gjykatat? Një minutë. A u mbyllën dosjet? Po të lutem avokatën, se ne po bëjmë tani. Kjo është e mirë, por jo sepse kemi frikë dikush. Zoti Rakipi, sot këtu jemi thirritur për të dhënë mendime për artën gjyqësore. Dhe un po them, dhe arta gjyqësore. Dhe arta gjyqësore. Un mua pak më thash. Jo, mua më thash se kam edhe përgatitur për reformën që dhia me statistikë. Mua më tha që do vip, të lutem. Do më tha që do të flasim për artën gjyqësore. Në raport me artën gjyqësore. Në raport me drejtësinë, në raport me një nga pasojat e reformës drejtësisë arta gjyqësore, jam dakord. Sepse gjithë kjo që një nga pasojat, të tjerat
Leri avokatu tjetër. Tani nuk di të them që 70% e njerëzve thonë që korrupsioni është shtuar më shumë apo 50% më pak. Tani këtë se di unë në reformë drejtësi. Se unë se kam këtë statistikë që tasë. Por të lutem, por unë kam... As Partia Demokratike, as Partia Socialiste, as Partia LSI, po të lutem shumë tani. Nuk po flasë për politikë. Jo, të lutem. Po unë e mbroj... Po dhe kjo nuk është e partisë që të thua 70% e janë korruptuar tani. Nuk është e partisë, është korrupcion. Kjo është... Komplet, 70% të pak kjo më. Të lutem tani, po ja po flasë a priori, po flasim si duam. Po flasim si duam. Nuk e di si janë shifrat sot që them që po. Unë flasë me kompetencë se është... Avokat, a mund të më thuash, zotëri i nderuar, të nderoj i nderuar dhe i respektuar, çfarë janë rezultatet e reformës drejtësi në këto 6 vjetë? Ti dëgjoj unë dhe njerëzit që na ndjekin ne, ti respektojmë? Këtë po të pyes. Ke përgjigje, s'ke? Jo, s'kam përgjigje, s'kam statistika. Avokat i tjetër? S'kam statistika. Rezultatet, më zotëri, jo statistika. Jo, sa me ndumë... Po të kam dhe njerë, për atë që kemi arru sot... Meritar se Amini e ka thënë gabim. Jemë statistikat janë, janë statistikat. 30.000 dosje, stok në gjukatën e lartë. Gabim. 1.000 në gjukatën e Tiranës, stok. 1.200 në gjukatën tjetër. Nga mungesa... Të gjitha gjukatat... Të gjitha gjukatat e shkallës parë nuk kanë personel. Defekti reformës ndërësi. Ja ku janë rezultatet, pëse nuk ka? Kjo është defekti reformës ndërësi. Nuk më themu që reformën ndërësi... Po janë rezultatet, kjo është rezultatet. Ulam, kjo është defekti reformës ndërësi. Dhe unë një gullë këmë, sepse këto mendime kam pasur që reforma ndërësi duhet fillon nga mbushjet, nga prurjen ndërësi, pas taj fillon nga zbrazjet. Dhe kjo ka pru këto pasoja, dhe vetë reforma, tani, më falë, kjo artas gjyqësore që betë, është rezultatit e reformë të tërësi. Ne tani pësajon një shka tjede, për shkatrojmë gjdoj gjë që të kompesojmë një gabim, dhe nuk e pranojmë. Por që unë flasë me statistika, korupcion e të e mërë, këto... Po jo, bë, ato ishë perceptima, i nuk është statistikë. Statistika janë dosit e mërë. Po, po, perceptimë, unë e besoj... Pra, unë nuk pëthoja që do t'a lëmë më njën atë kjo, se kështë po na poftojmit, shikojmë vetëm të pjesë. Jo, po efektojmë më shumë për tjetër. Po efektojmë më shumë për të arsua, ma ka defektet e veta, sepse nuk pëshofim rezultatet jashtë zakonshme luftën dhe korupcionit, pasë dhe këtë organizuar. Përndaj vinte ka jo që thamë që s'ka rezultate. Sepse sot, personi më i lartë i dënuar nga drejtësia e re 6 vjetë më pas, është kryetari i bashkisë Lushnjës, për rreth një tender ku i gjithi ka qenë rreth 100.000 euro dhe është për shpërdorim detyre as për korrupsion, pra nuk është detyra që ka marr parat. Po të shikojmë neve që gjykata e mëparshme për primet e rënda ka qenë po kaq e suksesshme le të themi sa spaku. Dhe po marr një rast dhe e mbylla. Para reformës. Një rast i cili është test për drejtsinë e re. Para disa ditësh kryetari tani nuk e di se ka agjenci apo i kadastrave, drejtori i kadastrave ka thënë në kadastrën e Tiranës janë vjedhur regjistra prona që janë ngrisur janë bërë gjitha gjërat. Ti imaginon që në një shoqëri normale, ku ka dhe një drejtësi të reformuar, në moment prokuroria duke se vajtë ta kishte sekuestruar gjithçka, që filluar hetimet, kjo diskutohet në media. Tani bën emisione, tani bën emisione televizive për vjedhjen e pronave, për vjedhjen e regjistrave dhe këtu nuk ka, pra nuk reagon njeri. A mund të ketë rast më skandaloz që një prokurori e bër vetëm për këtë qëllim siç është SPAKU? Të ndëgjoj deklarat publike nga drejtuesit të institucionit që aty janë vjedhur regjistrat, që është ajo nuk ka nevojë për fare për të çuar në prokurori një informacion, kaq mjafton dhe sot ne flasim, diskutojmë nëpër media dhe nuk ka një SPAKU. Jemi në limite. Spaku e paqë u vodhën të dhënat personale gjithë. Jemi në limite pra. Pra, ma hetoj. Pra, toj lapsi. Po pra po është morë. Edhe pse e përdori si justifikim, duket që doli kjo profecia e kryeministit Rama, më mirë dje bi bosh, se sa me shejtanin brenda. Fola shumë, mund të bëj një metafor që ka përdor një huaj, ambasadori huaj për reformën drejtësinë në Shqipëri, thot, operacioni që e i suksesshëm, pacient i vdiqë. Operacioni që... Pra reforma në letër shumë e sukseshme, me gjitha dhe gjërat, vetëm drejtësia ka vdekur. E fundit, vetëm e një fjalinë, se do mundeni, u krijuan shumë aludime që një pjesë e konsiderueshme e personave që sot hynë në sistemin e drejtësisë, po hynë avokat, kanë lidhje me pushtetin ose kanë punuar në administratën publike, apo ku të ishin tjetër të vej. Si po hynë avokat, falë... Dini t'i qka më shumë për këtë qështje? Në sistemin e drejtësisë, ata që po hynë, kanë lidhje me pushtetin, ose kanë punuar në administratën publike? Unë nuk e kam të mendim në lidhje me pyetje që kanë në administratën publike. Flitet që drejtësia plotësohet me njërës tani, sepse është kërkesë e ligjit kjo, dhe ndryshime kushtetuese që ndodhe, që drejtësia plotësohet me ata persona që dalin nga shkolla e magistraturës. Pra nuk i, në qofë se do më pyesim mua, që kush duhet futesh për kompensuar, dhe për të zidhur një pjesë reformës në drejtësisë ja këtyre vite, unë do thoshja që të merësh nga radhë të avokatisë. Sepse
është fakt i njohur që në Angli pas moshës 40 vjeç gjyqtarët që zgjidhen nga avokatia, nga avokatët më të mirë të ndershëm etj. Me radhë. Pra, nëse do kishte një zgjidhje ose do kishte një problem që mund të zgjidhte reformën e drejtësisë, do thoshja unë, gjithmonë për vakancat dhe për mungesat që mund të kishin qoftë në gjykatën e lartë, qoftë në gjykatën e kushtetuese të apeleve ose të rrethëve, mjafton që të shtrohesh, po them unë, problemi që avokatia të ishte ndihmëse të themi e këtyre, nëse sepse janë 5000 avokat, në 5000 avokat, po themi ka dhe avokatë që janë 51%. Ka 1% që do jenë shumë ndershëm, shumë mirë. Kështu që mund të mbyllësh kjo histori, them unë, me një trup avokatësh. Okay.